Sfida e Prishtinës, si thonë analistët, mbetet tani integrimi i pjesës së veriut të banuar nga serbët me pjesën tjetër të vendit. Për diskutuar për këtë çështje, kemi në linjë të drejtpërdrejtë me Prishtinën zotin Ylber Hysa, bashkëndrues i qeverisë së Kosovës për integrimin e veriut. Zoti Hysa, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zoti Hysa, sa po dëgjuam analistin e njohur Daniel Server, i cili pohoi atë që e kanë thënë vazhdimisht udhëhesit e Kosovës se ndarja nuk përbën më një objekt diskutimi. Pra, sfida tani është integrimi i veriut. Sipas jush, a e lehtëson opinionin e gjykatës integrimin e veriut? Po, me siguri nuk është një javë prej kur me zotin Server jemi takuar në Washington. Me së rast, kryeministri tha që në mënyrë qartë ka thënë që nuk vije në shprehje në asnjë moment çështja e ndarjes së Kosovës pa marrë vendimin. Tashmë që ky vendim është i qartë, besoj që ka bërë më të lehtë për të gjithë ata, edhe të cilët kanë pasur ndoshta një qendrim neutral ndaj statusit, për të kuptuar që nuk bëhet më fjalë për opsione si ndarja e Kosovës apo kontestimi i integritetit territorial të Kosovës. Tashmë besoj që është shumë e lehtë që të rikthehet asaj që quhet pako atisari si një bazë e cila mund të adresojë mënyrën më të mirë nevojat e qytetarëve të Kosovës që jetojnë në veri, dhe ne besojmë që tashmë kjo rrugë është hapur dhe sigurt të gjithë të tjerë të bashkëpunojnë rreth saj, një integrim i tillë do të bëhet më lehtë dhe më pak i dhëmshëm. Zoti Hysa, në tekstin e rezolutës Beogradit që tashmë është shpërndar në Kombet e Bashkuara, kërkohen bisedime për çështjet e hapura. Një çështje e tillë në fakt është edhe veriu i Kosovës. A ekziston mundësia që në bisedimet ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit tema kryesore do të jetë veriu? Dhe në çfarë aspekti në këtë rast? O, besojmë nga Prishtina që do të tinglonte shumë a mirë sikur thuhej që të bisedohet për dallime, sepse për çështje të hapura. Gjykata në Hagë ka bërë këto çështje që të jenë më pak të hapura për sa i përket statusit. Ndërsa ato aspekte tjera që kanë të bëjnë me dallimet, që janë të aspektet teknik, janë aty. Dhe njëra prej këtyre mundësive me siguri është biseda e relacioneve Kosovë-Serbi, pra i relacioneve ndërshtetërore. Ndoshta ky gjykim ka bërë më shumë të dukshme aspektin e bisedimeve për jo statusin e Kosovës, po as për statusin e Serbisë. Nëse Beogradi e ka kuptuar këtë si një mundësi që të zgjedh për Kosovën, për kundër vendimit legjitim të gjyqit në Hagë, apo të ofertës së Brukselit për të integruar në Evropë, atëherë kjo çështje më shumë duket që ka të bëjë me statusin e Serbisë sesa me statusin e Kosovës. Ne besojmë se këto dallime mund të i kalohen me vullnet të mirë, me një synim për të integruar në BE. Qeveria juaj dhe zyra civile ndërkombëtare flasin për integrimin e veriut nëpërmjet një strategjie të veçantë, të cilën bashkërendoni ju. Ku ndodhet procesi i zbatimit të kësaj strategjie? Tashmë pas këtij vendimi është shumë e qartë se një strategji e tillë do duhej përfaqësuar nga të gjithë. Është shumë e lehtë që të mendohet rreth saj, dhe ne kemi parë këto ditë edhe duke qenë në Veri dhe në Mitrovicë që popullata atje është shumë më e qetësuar, duke kuptuar që tashmë nuk bëhet fjalë për ndarje, po bëhet fjalë për një proces i cili gradualisht duhet të sjellë të gjithë rreth Kosovës, dhe strategjia është pikërisht kjo. Unë përmenda që pako i atisarit është një bazë lidhe e cila do t'i mësoj të gjithve që të ndihen mirë në një realitet të rrit i cili tashmë duket i garantuar nga gjyqi ndërkombëtar në Hagë, të mos harrojmë nga vendimi i cili ka ndodhur në bazë të pyetjes që ka ngritur vetë diplomacia serbe. Zoti Hysa, Beogradi vazhdon të jetë i pranishëm në atë zonë, në veriun e Kosovës, nëpërmjet strukturave të tij paralele. Si mendoni se mund të ndryshohet kjo situatë, që cilësohet edhe si burimi i problemeve në atë zonë? Shkurtimisht, ju lutem. Zoti Serve, pikërisht edhe një pikë për rreth cilës pajtohem, që të bëhet transparenca qarkullimit të parave, diçka që ka ndodhur në Bosni. Besojmë që kjo do të ishte një gest i vullnetit mirë. Po ashtu hapja e pikave kufitare për gjithë do të ishte një gest i mirë, duke bazuar në standardin e qarkullimit të lirë. Këto lloj hapash do të ishin përveç një vullnetit mirë, do të mundsonin që të relaksohen dhe të shtensionohen marrëdhëniet në mes
të Kosovës dhe Serbis në këtë pjesë ku ne jemi fshinë. Zoti Hysa, ju falenderoj për intervistën. Faleminderit dhe juve. Ishim në lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina me analistin Ulber Hysa, bashkërendues i qeverisë së Kosovës për integrimin e veriut të vendit.